Një takim të përbashkët mes kryeministrit të Kosovës e prezidentit të Serbisë nuk arriti ta organizonte në Paris të premten. Shefi diplomacisë evropiane në kryeqytetin francez takoi ndarës Albin Kurtin e Aleksandar Vučić, të cilve po del se ju paraqiti një zgjidhje për krizën e targave të automjeteve. Josep Borrell e bëri këtë publike të hënën nga Brukseli, ku udhëhoqi takimin e Këshillit të Ministrave të Punëve të Jashtme të Bashkimit Evropian. We are unhappily on the edge of another crisis. Fatkeqësisht jemi buz të një krize tjetër. Ne duhet të dalim nga ndjenja e krizës dhe të shohim për një qasje strukturore. Ne kemi prezantuar një propozim. Ky propozim duhet të diskutohet dhe është rrugë e mirë që të dilet nga kjo situatë. Diplomati spanjoll bëri thirrje që të dy palët të përmbushin zotimet dhe të respektojnë angazhimet për zbatimin e ujdive të arritura shumë vjet më parë dhe të kërkojnë atë që Borrell e quan sërish zgjidhje strukturore. Edhe top diplomat tjerë të blokut 27 antarësh po thonë se situata Kosovë-Serbi po kryon pasiguri. Po e përjetojmë një situatë mes Kosovës e Serbisë ku aq shumë ka zënë ka për targave të automjeteve sa që situata rrezikon të eskalojë më tej. Deri tani s'është arritur një normalizim raportesh. Unë personalisht po punoj intensivisht që në këto kohra shumë të vështira të mos vim të përkesimi për të vim të bashkëpunimi dhe shkëmbimi. Si pjesë e angazhimit gjerman, Baerbock përmendi vizitën në Prishtinë e Beograd që e kishte i dërguar i Berlinit për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin bashkë me homologun sloven Andrzej Frangesh. Nga ana e tij, Bogdan Aurescu, kryediplomat i Rumanisë, shtet që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, tha se është fort e rëndësishme që tensionet në pjesën veriore të Kosovës të ndalen dhe se dialogu Prishtinë-Beograd duhet të vazhdojë e situata të mbahet nën kontroll.